para ata të cilët janë me pushime, kemi disi lajme të këqija pasi sot edhe nesër. Mbetemi në bizotërimin e motit të paqëndrueshëm, duke bërë që të kemi vranësira të shpeshta, të cilat her pas here krijojnë mundësira për momente të pakta me rreshje shiu në të gjithë territorin shqiptar. Në zonat lindore pritet të kemi edhe rreshje shiu, her pas here pritet të kemi edhe breshër, kryesisht në zonat jug lindore pritet të jenë më të prekura. Nga ana tjetër kemi edhe rënje të temperaturave të ajrit. Megjithëse sot kemi regjistruar temperatura të cilat janë regjistruar në vlerën 14 gradë Celsius në qytetet e zonave malore, maksimumet nga ana tjetër do të jenë jo më shumë se vlerat 33 gradë Celsius. Për sa i përket ditës së martë, sjell një tjetër rënje të temperaturave të ajrit, duke bërë që vlerat minimale në qytetet e zonave malore të jenë 13 gradë Celsius, ndërsa maksimumet të jenë në vlerën 32 gradë Celsius. Që nga dita e mërkur kemi përmirësim graduar të kushteve të motit. E mërkura vetëm në pjesën e dytë të ditës do të krijojë mundësira për momente të pakta me rreshje të izoluara shiu në zonat lindore, ndërsa ulësira perëndimore në pjesën më të madhe të saj do të jetë në bizotërimin e motit të qëndrueshëm. Via Brengëtare do të ketë intervale të gjata me këtjellime. Nisë edhe rritja temperaturave ditën e mërkur duke bërë që maksimumet të shkojnë sërish në vlerën 33 gradë Celsius. Dita e premtjes sjell dominim të motit të qëndrueshëm në të gjithë vendin tonë.